të emisionit pas ditës, si që përshini, pra ndaj të s'kam njërin prej banorëve të shtëpis më të famshme në Shqipëri, ma dje dhe në Kosovë, e quaj më ashtu, sepse banorët e asoj shtëpije janë bot popularizum, po thuaj se në gjithë kontinentet ku jetojnë shqiptarë. Kledi, falimderit shumë për kohën. Falimderit, falimderit për testë. Se si po kalon fillimisht në Kosovë? Kosovë e herë është vend që unë jam për herë të tretë tashi dhe ka një muaj, para një muaj kam marrë për herë të parë dhe thëm çfarë kam bërë gjithë këto vite para që s'kam marrë në Kosovë. Ndjen të thëm seriozisht shumë si shpëtime. Njëzën janë shumë të... Prisa me gjasa. Absolutisht. Mandej ka ndiku edhe kjo pjesa për cilin edhe je boj një orë banimin në shtëpi dhe po besoj që ka kriju një afrimitet edhe me publikun ma shumë. Qka po të pëlqenë ma shumë ti në Kosovë? Gratë parë, unë Kosovën shikoj si, është si vendim, janë shqiptarë, sepse në vendin ku rriun, në Austriku jam rrit, kam pas më shumë Kosovarë se sa të njerës të Shqipërisë. Ndje mirë, sepse këtu kam shumë miqë dhe kam shumë shokë të ashtë edhe në vëmjet nga Big Brother dhe duhet që t'je më shpesh në këtë vend ka që të mrekullush me një energji shumë pozitive. Dhe këtë e kam dje se e kam ardhë në Kosovë. Ideja po më tregon se si është duke ecë jetë ata shpas Big Brother. Me gjosë ka ndryshu për 360 shkollë. Tashi jeta. Jeta është komplet ndryshe, sepse unë nuk kam pas regjim komplet ndryshe atje në Austri. Dhe tashi përndoj të jam, unë pra dy javë isha në Austri, tashi jam prap tu. Do i mas 10 ditësh, do vi prap. Që jeta jemi është njerë është në avion, sa këne janë e. Tash është bo ma problematike, jetë në ajer, gjatë tërkos, Kosovë, Shqipëri, Austri, po apo në tregon ndoshta me gjosë ashtë karo me ndejt ma shumë edhe me Shqiptar, pa edhe me Kosovar, para se me asaj pjesës sa ke jetu në Austri. A kemi najtë përbashkët si popoj në Kosovës ose Shqipëris me popoj që jetojnë atje? Me popullin austriak? Digjo, sa do unë jetoj në një vend shumë të mrekullueshëm atje jashtë. Njerëzit janë absolutisht të dashur, por Shqipëria, kur thamë Shqipëria, thamë Kosovë, Shqipëri, ma gjithë një ku janë Shqiptarë, ne kena gjakën e nëzetë, gjakën e grotë, jena shumë mik pritës. Dhe miqë të mi austriak, ku kanë në Shqipëri, kanë thonë, unë du me bërë shpinë Shqipëri. Dhe kjo është diçka që në bënd të ndjejmë shumë mirë, jena shumë mik pritës dhe jena kompë e vërte shumë i dashur. Dhe kjo mungon atje shumë, më mungon. Tu shkurtimesh pak edhe këtë pjesën e Big Brother, a mundush më më të regun dështa me pak fjollë, so qëfar raport e ki tash me banorët jashtë të pisë, se me gjosë tash jeni se cili të angazhun, po so për ju bje me u taku, me kënë prej banorëve je pak ma jafër të tash. Po tashi, ajo është shumë e dukshme, me pjemi njëna si binjak me thonë drejten. Njërësive ma shumë orë dhe në Kosovë. Pa, kjo një nga këto për shemull, po edhe Daxi edhe, që është edhe Daxi është nga Kosova, por kam edhe Fifin, që është lidhë tashi me djalin e Dajës tim. Me thonë drejten, me gjithë kam pas kontakt, unë tashi isha dhe ke protokollia me Ariolen, me Sabianin, të një zutipë me gjithë, por se cili ka dhe punë të veta. Për shembull Sabiani, për shembull tani është në Gjermani, unë erdha këtu. Që do të takoja. Unë kur isha në Zvicër për shembull ishte sepse ishte Donaldin zyri, unë zyrin e kam afër, shkova ta takova Donaldin. Pra mundohena që relatat i majmë edhe jashtë edhe këtu sa mundemi. Tash është akoma jo rryma, dallga e madhe, po ku qet zona do kena më shumë kohë për njëri tjetrin. Jeti me ta bëu dhe një pyetje ndoshta krejt për fund, a do e provoje Big Brother edhe një herë si eksperiencë nëse do të vinte mundësia? Kjo është pyetje shumë e bukur. Unë pata shansin të isha në Big Brother numër 1, ishte kënaqësi që isha dhe unë besoj që ajo e para, hera parë është ajo kur jep maksimumin, hera dytë je më i përgatit, do isha më i përgatit absolutisht, por nuk do e bëja më. Por është për çdo njeri që i jepet shansi, tham ta provoj se është një eksperiencë absolutisht e jashtëzakonshme do thoja, po, e jashtëzakonshme, edhe shumë e bukur. Formatet e tilla janë edhe një dritore e mirë mandej për me u hop rrugët, sidomos për persona si... Absolutisht, ajo mu më dha mundësi, se të unë në tokën në trojë shqiptare nuk unë njësha vetëm jashtë vendit, dhe kjo dje. Dhe kjo më dha mundësi të bëjt diçka të bukur në Shqipëri, pra talentin që unë mësova dhe në jashtë trojëve tona, kam dëshirë ta binë në Shqipëri, pse ja. Më falenderoj shumë edhe njerë për konë dhe po të rëjë suksese në planet e tua më tashë. Falenderoj, falenderoj shumë.